Jemi rikthyer tashmë në studio, kemi ndjekur një seri aktivitetesh në kuadër të fushatës elektorale të drejtë për drejta dhe më zhbashkuar në këto momente Elio Hysko, i 32 në listën e Partisë Socialiste, kryetari i forumit rinor eurosocialist. Përshëndetje, mirë se erdhe. Unë nga shifra dua ta nis në fakt, i 32 në listën e Partisë Socialiste, me një kontribut që i vogël brenda jo vetëm forumit rinor Partisë Socialiste, po brenda Partisë Socialiste, le ta themi, si e prite këtë vendim? Të jemi sinqert, me kam nisur aktivizmin që në moshën 18 vjeçare në Partinë Socialiste dhe ambicia ka ardhur gjithmonë rrugës. Pas njerë se kam kushtëzuar, le të themi, aktivizmin, kontributin apo le të themi gjithë marrëdhënien që kam pasur me Partinë Socialiste dhe me gjithë pjesën tjetër të ekipit për kandidimin apo jo timin apo të njerëzve të cilët kanë bashkëpunuar me mua. Sigurisht që sistemi i ri na ofron mundësi shumë të mira gjithë secilit që të tregojë se sa mbështetje ka, se sa suport ka dhe për mua të jemi sinqert 32 është thjesht një numër. Mund të isha i parë në listën e Tiranës, mund të isha i 36, mund të isha në mes, kudo që do isha do të kontribuoja dhe do të angazhohesha në fushatën elektorale po njësoj. E rëndësishme, besoj për të 36 kandidatët është fitoria e Partisë Socialiste, është garantimi i një mandati të ri qeverisës të sigurt dhe me numra të plot dhe të fuqishëm, në mënyrë që neve të vazhdojmë përpara me gjithë punën që kemi nisur qoftë mandatën e parë, qoftë në mandatën e dytë. Edi Rama fillimisht tha se cili do të tregojë vlerat e veta, të gjithë kanë marrë nga partia, është koha që t'i japim partisë, votat janë individuale, në bazë të formulës së re bëhen kapërcime, normalisht në bazë të votave çdo marrësh, por së fundmi thirrjet po i bën votoni partinë dhe madje u kërkua që fleta e votimit ishte thjesht me numra, çka vështirëson edhe identifikimin e kandidatëve, sepse jo të gjithë janë të prirur të shohin një nga një se cili kandidati i përket cilit numër. Unë besoj te inteligjenca e votuesit shqiptar dhe mendoj që mbajtja mend e numrave nuk është asnjë problem për të gjithë qytetarët të cilët do të marrin pjesë në zgjedhje. Modeli i ri elektoral na jep një mundësi shumë të mirë gjithë secilit që përveç platformës, le të themi, dhe programit të madh që neve si parti politike hymë në garë, le të themi, 25 prill, gjithë secili nga ne pastaj të përfaqësojë dhe grupe të ndryshme interesi, të përfaqësojë çështje apo kauza të tjera. Dhe kjo do bëjë të mundur që vokacionet në parlament të jenë përveç se le të themi të majta dhe të djatha, të qeverisë dhe të opozitës, të ketë dhe mbi çështje apo tema të cilat i përkasin drejt për drejt votuesve. Dhe mendoj që gjëja më e mirë është kjo. Kushdo që merr përsipër që të kandidojë për deputet në Kuvendin e Shqipërisë duhet marrë përsipër që të garantojë 11.000 vota, të mandatohet nga qytetarët dhe të jetë një zë legjitim brenda në parlament. Beson se do të jesh pjesë e parlamentit të ardhshëm? Besoj që po. Kam një eksperiencë goxha intensive në Partinë Socialiste, pavarësisht moshës së re, 28 vjeç, kam 10 vite që angazhohem, kam pasur gjithmonë role drejtuese dhe kam pas gjithmonë, le të themi, ndikim drejt për drejt në fushatat elektorale që nga jo 2013 se gjitha që kanë ardhur nga pas. Kam një ekip shumë të mirë, 2 vite si deputet në Kuvendin e Shqipërisë në parlament, qoftë në zonën e Kamzës, qoftë në njësim 5, por edhe në tërësi me çështjet rinore, më kanë shërbyer për të fituar eksperiencë, për të vendosur kontakte dhe për të kuptuar më mirë se si duhet që të adresojnë në mandatin e ardhshëm çështjet e problematike. Beson tek vota e rinisë kryesisht Elio Hysko, tek ata që përfaqëson dhe që edhe i ke kryesuar për vite, apo edhe tek pjesa tjetër e komunitetit? Partia Socialiste është një parti e cila të rinjt i ka përfaqësuar në përmjet politikave të saj. Dhe unë kam qenë një nga të rinjt të cilët kanë qenë pjesë e Partisë Socialiste dhe le të themi ai që ka qenë i zgjedhur nëpërmjet strukturës. Por nuk besoj vetëm tek votat e të rinjve, besoj tek të gjitha votat që mund të merren. Ka shumë njerëz të cilët nuk janë të rinj në moshë, por mbështesin të rinjt sepse besojnë që të rinjt mund të çojnë përpara edhe më shpejt, edhe më shumë, edhe me më shumë intensitet politika të caktuara. Dhe janë të ndërgjegjshëm dhe të përgjegjshëm që i duhet dhënë një mundësi dhe besoj që tani kanë të gjitha hapësirat për ta dhënë këtë mundësi drejt. Promovimi i Partisë Socialiste për listat e kandidatëve nisi me prezantimin e 2 zonjave të thyera në moshë. Njëra prej tyre Lulieta Bozo, që është shumë e thyer në moshë, dhe zonja Najada Çomo, që është meso grua normalisht, por që është grua në moshë gjithsesi. Spotet elektorale që bën Partia Socialiste. Partia Socialiste nisi, më fal që po ndërpres, paktën për 2 zonjat.
për Tiranën gjithmonë, e nisëm me prezantimin e 2 nga simboleve të 2 sfidave të mëdha që ka pasur historia e Shqipërisë në 30 viteve të fundit. Tjetër e kisha pyetjen. Të cilat janë sfidat më të mëdha që mund të haste një qeveri Do flasim edhe për këto, po duat mbetëm pak tek pjesa e listave dhe mënyra se si u përpiluan, por edhe mënyra se si prezantohet Partia Socialiste. Pra e nis me prezantimin e 2 zonjave në moshë dhe vazhdon spotet elektorale me artistë shumë të njohur, shumë të mëdhenj normalisht, por që gjithashtu janë në moshë të thyrë. Krejt ndryshe nga fushatat e tjera, ku preferoheshin edhe të dilin fëmijët, edhe të rinj që flisnin për të ardhmen. Çfarë do me thoni nga kjo? Unë besoj që nga simbolika e tërmetit dhe duat të rikthejmë përsëri dhe pandemisë, sigurisht që vëndmen të madhe kanë marrë 2 zonja me eksperiencë të jashtëzakonshme, me një profil goxhat pëlqyer nga qytetarët dhe në të gjitha sondimet tregojnë që ka qenë zgjedhje e dur. Dhe unë besoj që do jenë dhe ato kandidatet të cilat do votbesohen masivisht, për shkak të këtyre kanë marrë dhe vëmendje të madhe. Po të shikoni listën tonë, qoftë në Dibër, mund ta shikoni në Shkodër, mund ta shikoni në gjithë pjesën tjetër të territorit, ne kemi figura të reja, djemë dhe vajza të rinj, të cilët janë prisit e listës tonë dhe që janë në krye të sfidave tona elektorale. Pra nuk është vetëm Tirana, por nga që kemi qenë të përqendruar. Dhe në Tiranë po ashtu ka plot djemë dhe vajza të reja të cilat janë bërë pjesë e listës dhe kanë mundësinë e tyre. Mund përmend Fredin, mund përmend Borën, Kledinën, djemë dhe vajza të tjerë të cilët në profilet e tyre, sepse unë besoj që do jetë thelbësisht dhe një garë e cila do impaktohet dhe nga përbërja e listës, do arrin të motivojnë shumë të rinj dhe të reja. Lista e Partisë Socialiste ka bërë lajm në të gjithë dimensionet e saj. Lista e dytë e Partisë Socialiste madje ka bërë dhe më shumë lajm se lista e parë. Pra atyre le të themi të cilët janë jashtë comfort zonit, po janë pjesë e betejës. Po janë figurat më të njohura. Janë figurat më të njohura. Pse ka ndodhur kjo është sepse ka një filozofi në Partinë Socialiste. Ne jemi të gjithë pjesë e një ekipi. Kjo forcë politike, siç na ka dhënë të gjithëve hapësirën, promovimin, mundësinë. Çfarë privilegji është për mua 26 vjeç që kem pas mundësinë që të jem deputet në Kuvendin e Shqipërisë? Për shkak të zakonshme. Dhe jo i 32-ti, i 36-ti, ose dhe po mos isha pjesë e listës fare, kanë qenë me qindra djemë dhe vajza në Tiranë dhe në të gjithë Shqipërinë të cilët kanë punuar që dhe unë bashkë me disa të tjerë të zgjidheshin dhe të kishim atë privilegj të caktuar. Po, ka një pikë pyetje tjetër që ngrihet. Sepse duke vënë në zonën e sigurt figura të reja, duket sikur po riformatohet krejtësisht Partia Socialiste dhe Partia Socialiste nuk e ka për herë të parë që riformatohet. Ose rigjenerohet. Por, Partia Socialiste vjen pas gati 8 vite shpushtet, sepse si janë bërë akoma 8 vite, por deri në mbyllje të mandatit. Në rast se këto 2 mandate kanë qenë kaq të suksesshme me njerëzit aktual, pse nevojitet dominanca kaq shumë me prurjeve të reja dhe pse lihen nuk po i quaj jashtë listje, por le të themi prapa liste, pjesa e atyre që kanë dominuar politikën e socialistëve në këto 8 vite. Atëherë, në rast të parë, sigurisht që partitë politike votohen dhe për individët dhe për bërjen e tyre, dhe sigurisht që ka një historik të eksperiencës, të kontributeve, njerëz të cilët kanë përballuar opozitën, vitet e vështira, etj. Me radhë, me njerëz të rinj të cilët sjellin një energji të re. Por më rëndësishme unë mendoj dhe besoj që qytetarët votojnë politikat dhe programet dhe atë çfarë është arritur. Dhe sigurisht që për të çuar përpara, le të themi me energji të reja, nevojitet dhe rigjenerimi. Pa diskutim që është pjesë e saj. Por ajo që unë mendoj, duke u nisur nga emrat konkret që janë në listë, mendoj që kjo ka të bëjë pikërisht me maksimizimin e votës së Partisë Socialiste. Dhe duke bërë të mundur që lista, ajo që quheni prapa vijës, e dytë, të luftojë më fuqishëm se lista e parë, unë mendoj që kjo do garantojë një Parti Socialiste në Tiranë me 20 mandate, me 21 mandate, dhe do të sjellë le të themi një qeveri e cila do të jetë e fortë dhe do të jetë në gjendje që të çojë përpara edhe më shumë nisma të tjera. Më përmendet disa herë programe, politika dhe platforma. Po. Me çfarë programi vjen Partia Socialiste në këto zgjedhje? Dhe që të ndajmë diçka, sepse shumë e thjesht thuash program, por programi nuk është thjesht një premtim elektoral, ose del kryeministri dhe thotë se ne do bëjmë këtu me taksat apo do rrisim këto janë premtime elektorale. Kur themi program, flasim program të mirëfillt, e shkruar e zeza në të bardhë dhe i hartuar nga ekspert. Atëherë, ne nuk vim jashtë kontekstin, ne vim mbas 8 vitesh qeverisje. Në 2013 ne kemi marrë mandat, në cilin e kemi nisur reforma ndaja, të duam i listojmë gjitha një nga një. Në vitin 2017 ne kemi marrë një mandat për të spastruar, le të themi,
shumë çka, unë e quaj një mandat spastrimi. Për çfarë për shembull? Për sa i përket mënyrës e parë njërën për vazhdimin dhe reformës drejtësi. E dyta për të vazhduar më tej me administratën, ku neve të paktën kemi ndërtuar një sistem rekrutimi në administratë i cili promovon ekselencën. Janë 774 shembuj të djemve dhe vajzave, të cilët kanë qenë më të studiuarit, më të mirët, le të themi, në universitetet në degët respektive, që sot janë bërë pjesë e administratës shqiptare, për të vazhduar tek mandati i tretë. Unë marrë për sipër mund të flas paktën sepse janë shumë çështje dhe Jo, do fokusohemi sigurisht tek rinia. Di që te rinia e kemë shumë. Po flas për rinin, po flas për çështjet e rinisë. Ne themi që rroga minimale do të jetë 400.000 lekë, do të taksohet deri në 40.000 lekë të reja në muaj. Kjo është një rrogë që impakton drejt për drejt të rinjt. Ata të cilët punësojnë për herë të parë mbasi mbarojnë universitetin. Edhe një rroga do të jep 400.000 lekë? Rroga minimale dhe minimale? Të reja? Do jetë zero, po. Jo të reja, të vjetra. Të vjetra, apo? Më falë, 20.000 lekë të reja. Po e më ta thash dhe 20.000 lekë. Jo se do taksohet 20.000, prandaj ta... Deri në 20.000 lekë. Kjo është një rrogë e cila impakton drejt për drejt ata të cilët mbarojnë universitetin dhe punësohen dhe jep mundësi në terma praktike të kenë të ardhurar dhe një rrogë shtesë le të themi në të ardhurat e tyre. Ne do ndërtojmë 4 kampuse universitare. Ne sot që flasin kemi rindërtuar gjithë konviktet e studentëve. Por nuk është shumë e ftushëm. E kujton që për kampuset universitare është folur shumë vite më parë dhe nuk janë bërë ende, apo jo? E njëjta gjë u folën për konviktet. Pse nuk është bërë këto 8 vjet? Po premtoni se do ta bëni në të ardhmen. Çdo gjë ka kohën e saj. Me wishful thinking ne duhet të mbarojmë gjitha gjërat për 4 vjet, por nuk ka qeveri në botë e cila mund të mbarojë të gjithë gjërat në të njëjtën kohë. Por hedh themelet. Ne kemi gjetur një sistem universitar me kristalin, me vitrinat edhe me të gjithë fabrikat e diplomave në Shqipëri. E kemi rrëzuar këtë skemë. Ne kemi gjetur një sistem arsimor në të cilin 4.000 mësues, dhe të lutem nuk e di pse s'flitet asnjëherë për këtë sepse këto janë çështje shumë të rëndësishme. 4.000 mësues jepin një mësim jashtë profilit të tyre. Pra mësuesi i muzikës jepte matematik, i fiskulturës jepte fizik, ku e di unë gjërat se në jo, ndodh edhe në Petronin. Po. Dhe janë 4.000 mësues më pak, të cilët nëpërmjet portalit të mësuesve kanë dalë jashtë profilit të tyre dhe janë kthyer aty ku mund të japin mësim. Portali i mësuesve është një nisëm dhe për mendimin tim është një nga gjërat më të mira që mund të ndodhë arsimit shqiptar. Mund të vish dhe të kërkosh në të gjithë Shqipërinë. Por këtu duhet të nënvijsojmë edhe faktin që arsimtarët shqiptarë janë më të keq paguarit apo janë shumë të keq paguar. Për kontributin që japin flasim. Rrogat e tyre unë paktën shiko, mirënjohja ndaj mjekëve, mirënjohja ndaj arsimtarëve, mirënjohja ndaj policëve nuk është kurrë mjaftueshëm. Nuk është kurrë mjaftueshëm dhe kontributi i tyre në shoqëri është jashtëzakonshëm dhe është i paçmueshëm. Me mundësitë ekonomike që kemi dhe pavarësisht se kemi një vit të vështirë dhe besoj që do kemi një periudhë të vështirë për shkak të pandemisë, jo vetëm lokale shqiptare, por në nivel global, gjithsesi neve kemi gjetur hapësirë brenda buxhetit për rritjen e rrogës mësuesve. Dhe për të vazhduar më tej, mësuesve duhet të garantuar dhe infrastruktura. Janë 127 shkolla, të cilat po ndërtohen dhe rindërtohen në bazë të projektit për rindërtimit, programit për rindërtimit, me kushtet më të mira që ka pas ndonjëherë Shqipëria, me standarde europiane. Unë mund të marr shembull në Kamës, po të shkosh ti shikosh atje, ti nuk do e besosh atje në Kamës. Nuk do e besosh. Standardi i shkollës Kosovas sot është kopshti i Paskoqanit. Niko Hoxha në Valias, mund të marrim në Durrës, mund të marrim në të gjithë këto rrethinat, ku ne kemi vendosur një standard të ri të ndërtimit të infrastrukturës shkollore. Mund të flasim për kurrikulat brenda në arsim. Nuk ka më 350 shtëpi botuese, të cilat prodhojnë secili nga një libër për të kapë secili njëri të kapte zëvan. Pse mos flasim për një ligj të arsimit të lartë që nxori mira student në rrugë? Si e ndjer? Kë ka nxjerrë? Në çfarë sensi ka nxjerrë? Protestat e studentëve, për ligjin për arsimin ju kujtoni shumë, detyruan të dorëheqjen e Ndita Nikollës. Protesta e parë, jo. Ka qenë një nen i caktuar i cili ka prodhuar atë revolt, që për mendimin ton dhe ne reflektuam në kohë, ishte një gjë që duhej korrigjuar, patëm dinjitetin në cilën thëmë po, ky nen ishte i gabuar, ne kërkojmë ndjesë dhe ai ligj, ai nen i caktuar anullua, por ligji për autonominë e universiteteve unë mendoj që është një gjë e mirë. Tani imagjinoni universitetet cilat mund të ishin të varura plotësisht nga institucionet përkatëse. Do bëshin pjesë e tepsisë pushtetit.
Neve i japim sot që flasim autonominë e universitetit të vetë menaxhohet dhe ka organizma të brendshme ku do të adresohen problematikat. Problematikat që patën studentët në raport me qeverinë infrastrukturore dhe ekonomike morën zgjidhje. Neve sot që flasim për herë të parë, një student i cili ka mbaruar me mesatare 9 deri në 10 merr 10.000 lekë të reja në muaj ndihmë, bonus, pra vlerësim. Bursë. I cila e ka shkollën falas. Dhe ne këtë po bëjmë, po subvencionojmë meritokracinë dhe po subvencionojmë ekselencën. Studentët u ngritën dhe thanë që ne duam kushte më të mira në konvikte. Shkolla shikoi konviktet. Nuk kanë mbaruar në 100%, por në 80%, 90% të tyre kanë mbaruar. Dhe do adresohen patjetër. Ishte koha për të ndërhyrë sepse ishin në situatë katastrofe. Dhe për mendimin tim, mandatin e ardhshëm ndërhyrja në qytetin e studentit nuk duhet të jetë vetëm duhet të jetë shumë efesaqe. Duhet të jetë shumë sepse nuk mund të jetë vetëm një vend ku studentët flen, po duhet të jetë një vend në të cilin zhvillohet jetë studentore. Pse gjithë fushata e Partisë Socialiste është shumë e fokusuar tek tërmeti dhe pandemia? Unë e kuptoj, ju thoni ne kemi punuar, kemi menaxhuar në 38.000 familje të prekur nga tërmeti. Dakord. 38.000. Ky është një detyrim i cilës do qeveri që do të ishte. Është një detyrim ndaj qytetarëve. Në fundit paguheni për këtë, apo jo? Jo, çdo shërbim i mirë. Të pyes sepse e di që ke qenë vetë në terren dhe ke qenë një pjesë të goditur. Unë kam, si vullnetare, kam përjetuar 45 gati 2 muaj tërmeti në terren, në territor dhe e di shumë mirë çfarë plagësh, çfarë dëmesh dhe me gjitha çfarë impakti ka pasur ai në familjet shqiptare. E di këtë shumë mirë. Kam qenë në zonën e Bubqit atë kohë si vullnetar. 384 familje nga 2.000 në total humbën banesat e tyre. Plotësisht. Dhe duhet kuptoni gjithë traumën që kanë përjetuar këta njerëz dhe pritshmëritë që ata kanë në raport me rindërtimin dhe me kthimin në banesat e tyre. Tani, fatkeqësitë natyrore ndodhen në Shqipëri, kanë ndodhur ndër vite, për masa shumë më të vogla se tërmeti. Po unë nuk di të ketë një qeverisje në historinë e Shqipërisë, përveç kësaj të sotme, duke marrë përmbytjet, mund të marrë tërmetet të tjera, gjërat e natyrës, sepse ke pas dhe fshatra të tjera që janë dëmtuar më përpara nga tërmetet, të cilat kanë marrë përsipër, pikërisht se jo në këto përmasa, në përmasa shumë më të vogla, të cilat mund të administroheshin edhe vetë nga buxheti i shtetit, pa pasur nevojë për gjitha të fushat ndërkombëtare që kryeministri Rama dhe qeveria e tij zhvilloi për të mbledhur fonde si asnjë qeverisje tjetër më parë dhe për të garantuar buxhetimin e nevojshëm për të rindërtuar. Nuk e kanë bërë më përpara. Ka vende të cilat po ti shikosh ende kanë 15 vjet që jetojnë njerëzit në rulota dhe nuk i kanë përgjigjur. Kështu që nuk është një gjë e vogël, është një gjë jashtëzakonisht e madhe, e cila duhet kuptojë. Se kam dëgjuar shumë këtë teorinë e rulotave dhe çadrave që jetojnë në vendet e tjera. Duhet të sjellim në vëmendje edhe një fakt, që të ardhurat e atyre njerëzve nuk janë një lloj me të ardhurat e njerëzve në Shqipëri. Ata nëse do kishin të ardhurat më të larta, do kishin lëvizur nga ruloti, do kishin marrë një apartament të tyre. Ne po flasim për njerëz të cilët le të themi në të ardhurat të krahasuara qëndrojnë tek një shtresë e cila është e varfër ose afër shtresës mesme. Tani, unë nuk e kuptoj çfarë të keq ka thua që ke një qeveri e cila po i përgjigjet ZMZ, gjithë partitë demokratike vinë të vërdall, fshat më fshat për gjetur një testimonial, për gjetur një dëshmitar që ore kujt mund të jetë bërë një gjë e harruar ose mund. Ndërkohë që 99% e njerëzve të tjerë thoshte që mua më ka ardhur shërbim, më ka marrë bonus në një rast. Mua më është ndërtuar shtëpia, unë jam pjesë e projektit. Në redaksiona kanë ardhur shumë ankesa që askush nuk u ka shkuar, që kanë mbetur për jashtë, kanë mbetur mes katër rrugëve, janë mendoj që me zë dhe figurë. Kemi çuar gazetarë dhe kemi përcjellë me zë dhe figurë. Po ti verifikojmë, mendoj që mund të jenë shumë të rralla si raste, jashtëzakonisht shumë të rralla. Dhe në krahasim me listën e njerëzve apo me listën e njerëzve të cilët kanë marrë shërbim, qoftë nga pushteti lokal, qoftë nga pushteti qendror, mendoj që janë të Të bëm përshtypje që nuk ka një transparencë për të ditur sa fonde kemi marrë, sa janë shpenzuar, ku jemi me shifrat, besoj që të gjithë projektet janë, unë besoj që të gjithë projektet janë. Nuk ka transparencë ende për këtë. Ne patëm një konferencë donatorës që e konsideruam shumë të suksesshme, ne nuk e dim ende se çfarë kemi marrë nga ajo konferencë donatorës. Unë mendoj që të gjithë projektet, qoftë nëpërmjet Fondit Shqiptar të Zhvillimit, qoftë nëpërmjet të gjithë procedurat, qoftë nëpërmjet Fondit Shqiptar të Zhvillimit, qoftë nëpërmjet bashkive respektive, janë transparente, janë të gjitha të deklaruara dhe
mund të hyni dhe të gjeni dhe online. I kthehemi pak fushatës elektorale? Se Patjetër. kthehemi në fushatë elektorale, do shkojmë të votojmë në datën 25 prill. Do votojmë dhe për ata që na përgjigjen në situatat vështira. Gjithkush ka vullnetin e tij dhe shprehatës siç duhet. Elio Hysko, ke kaq vite në politik, je mes të rinjve, nuk të kemi parë ndonjëherë agresiv për hir të së vërtetës, ke qenë shumë i moderuar në natyrë, në artikulim dhe në gjithçka tjetër. Si ndihesh kur sheh kryetarin e partisë tënde dhe kryeministrin e vendit i nxjerrë gishtin qytetarëve në Shkodër? Nuk e di për kërë rast e keni specifikisht. Rasti vizitës Shkodër, pak ditë më parë. Unë mendoj që në Shqipëri, Partia Socialiste dhe në gjithë skenën politike, Partia Socialiste, përfshirë dhe kryeministrin, kanë pasur gjithmonë një fjalor më qytetar, më civil në raport me forcat tjera politike. Dhe mund të ketë gabime njerëzore në momentet caktuara, ose le të themi emocione njerëzore, të cilat e tejkalojnë në një çast caktuar etikën, le të themi që ne duhet të kemi në raport me media, në raport me komunikimin publik, po kurse si nuk mund të krahasohet me hate speech-in dhe me gjithë gjuhën e tmerrshme verbale që ushtrohet nga pala përballë. Unë kam hyrë 23 vjeç, le të themi që kam filluar politikën aktive. Po e ndjeni këtë nga pala përballë, se deri tani nuk e kemi dëgjuar asnjëherë Lulzim Bashën të merret minimalisht me Edi Ramën. Vazhdon shpalos programin, alternativën, Zoti Basha nuk ka lindur për 2 javë, Zoti Basha ka... Flasim për këtë fushat, pra. Zoti Basha ka... Shohim Edi Ramën, të quaj me cila dodën gërnet, të quaj fallxore Monika Kryemarin. To hyn te pjesa e karikaturës dhe është më se normale që batuta të jetë pjesë. Po flas, të përmenda vetëm zonjat, ë? Është më se normale që batuta të jetë pjesë e fushatës elektorale, por akuzat, inflacioni i fjalëve të rënda të cilat janë bërë, domethënë ku ti thuash dikujt hajdut, është një gjë kriminal, vrasës, narkotrafikant, të gjithë llojet e fyreve që mund të kenë ardhur nga përballë, unë nuk besoj se i keni dëgjuar nga qoftë nga kryeministri, qoftë edhe nga pjesa tjetër e Partisë Socialiste. Dhe mendoj që të paktën retorika jonë politike shkon deri te kufijt e karikaturës, sepse disa nga këta njerëz ndonjëherë e bëjnë veten. Konsideron më të lehta fyrjet ose ofendimet personale, individuale, krahasuar me fyrje që lidhen me akuza? Sepse kur i thonë narkotrafikant, e lidhin me sasitë e kokainës që qarkullojnë, e lidhin me kanabizimin e vendit, lidhet me shumë çka. Kur i thonë hajdut, e lidhin me koncesionet, me mungesën e transparencës, me tenderat pagar, të tjerë. Të bëra vetëm diferencën e gjuhës. Unë mendoj që gjuha, dhe një po e them, dhe është më së normale që njerëzit në politik do të kenë batutën, do të kenë humorin, dhe nuk ka asnjë gjë për të shqetësuar. Për sa kohë nuk cënon karakteri, nuk cënon familjen dhe nuk janë akuza ligjore, unë mendoj që është një gjë që është e pranueshme. Janë thënë shumë gjëra për Edi Ramën nga pala tjetër dhe nuk kam dëgjuar ndonjëherë që njerëzit shqetësohen për këtë. Nga gjitha palët në çfarë s'kemi dëgjuar në këto 30 vite. Janë dhënë shumë gjëra. Por çështja është që në 2021 ne shpresonim që gjuhat ishte më e moderuar, më qytetare dhe politika më pak agresive dhe për të menduar pak më shumë për vendin, më shumë se sa. Megjithatë dua të vazhdoj të mbetem ende tek fushata elektorale. Si po veprohet? Shohim kryesisht liderët, sepse ata marrin prioritetin edhe në transmetime dhe në çdo gjë tjetër. Por ju që nuk organizoni dot takime masive, që duhet i keni pak takime të ndryshme, si po veproni? Unë personalisht po dhe besoj që të gjithë kandidatët e Partisë Socialiste jemi duke treguar të kujdesshëm në maksimum për sa i përket grumbullimeve. Dhe i kemi kaluar takime të vogla, me target group, përfaqësi le të themi, ose në takime të cilat kanë të bëjmë janë virtuale, pra në mënyrë që të mundohemi që të mos bëhemi burim. Dhe cila është kryefjala e këtyre takimeve? Se meqense nuk janë të publikura, nuk janë me kamera kryesisht, për shkak edhe të kushteve, nuk janë masive, pak dim se çfarë flitet në to. Cila është kryefjala? Ti shkon dhe kërkon votbesimin e njerëzve. Ata mund të kërkojnë në raste të ndryshme. Dhe aty merrni dhe shqetësimet e tyre, prandaj të pyes cila është kryefjala. Aty mund të marrësh në raste të ndryshme, problematika të ndryshme, sfida të ndryshme. Pra, janë nga më të larmishme. Nëse po flasim për një zonë e cila është një zonë informale, shqetësimi kryesor joni është legalizimi, po le të themi. Pra ku qytetarët ngrenë shqetësimet e tjera më radh. Ku ti mund të thuash që shiko se një pjesë e madhe e qytetarëve, shumica e qytetarëve në fakt ka marrë legalizimin e tyre, ka një pjesë tjetër e cila nuk e ka marrë dhe adreson këtë si shqetësim. Një pjesë tjetër mund të ketë probleme infrastrukturore. Me të rinj fjala vjen, janë 2 probleme të cilat adresojnë. E para ka të bëjë me punësimin dhe punësimin dinjitoz, me paga të mira dhe kushte më të mira. Si ndihen ata kur kryeministri Rama thotë do sillin punëtor nga Bangladeshi, për shembull?
E para njëra është në një kontekst, le të themi në një kontekst tjetër. Nuk ka lidhje me punëtorët nga Bangladeshi apo punëtorët nga India apo kredion. Në qoftë se ka nevojë tregu i punës për njerëz të cilët pranojnë kushtet e punës. Në një vend ku ka shumë pa punë. Ku pranojnë kushtet e punës. Patëherë ka dhe shumë kompani të cilat thonë neve kemi nevojë për punëtor. Ka dhe shumë biznese të cilat thonë ne duam krah pune të kualifikuar për këtë gjë apo këtë gjë. Dhe nuk i gjen dot në Shqipëri. Po me sa duket nuk i kanë gjetur një pjesë. Me sa duket një pjesë e tyre nuk e ka gjetur. Dhe këtu s'ka ndonjë gjë kaq dramatike. Nëse tu ka nevojë për krah pune dhe këtë krah pune e pranon një njeri apo një njeri tjetër, ne njerëz jemi në fund ditës, të gjithë, njerëz të kësaj toke. Dhe siç neve mund të kemi punuar, emigrantët tanë kanë punuar në Itali, mund të kemi punuar në Gjermani, mund të kemi punuar në Francë, mund të kemi punuar në Angli, ne nuk kemi arsye pse të jemi racistë. Si ndjet Elio Hysko kurse me qindra e qindra të rinj që ose largohen jashtë vendit, ose shpresojnë dhe presin t'u jepet një mundësi për t'u larguar jashtë vendit? Shqipëria është një vend i cili po ndërton një model ekonomik të bazuar, për mendimin tim, të bazuar mbi turizmin, dhe unë mendoj që drejt asaj po shkojmë. Dhe unë mendoj që neve duhet të gjejmë mënyra të zgjuara dhe fuqizimin të sipërmarrjeve verinore në mënyrë që t'i ofrojmë më shumë kushte dhe më shumë mundësi të rinjve për të ndërtuar të ardhmen e tyre brenda Shqipërisë. Pa diskutim që migrimi është një çështje e cila e ka prekur Shqipërinë që nga vitet 90 dhe jo vetëm Shqipërinë, ka prekur gjithë rajonin, prek jugun e Italisë, që është një nga shtetet ekonomikë më të fuqishme të botës, prek jugun e Spanjës, ka prekur Portugalinë, ka prekur Poloninë, po të shikoni të dhënën dhe ta vendosni këtë në një kontekst europian, pra mos ta bëjmë një kontekst të një qeverisje apo të një qeverisje tjetër. Ka gjithmonë një raport me popullsinë. Kjo është një patjetër, dhe përkrisht për këtë po flas, në raport me popullsinë, po ta shikoni, kjo është një lëvizje e cila ndodh është një trend i cili është një trend global, sepse ne përjetojmë globalizmin. Mundësitë ekonomike të cilat mund t'i ofrohen një personi në një vend caktuar, që mund të jetë Gjermania apo mund të ketë një vend tjetër, mund t'i leverdisin në një moment të caktuar më shumë se sa një punësim patriotik që mund të bëjë këtu në Shqipëri. Dhe kjo është një lëvizje e cila ndodh dhe mendoj që do ndodhi. Ajo që është e rëndësishme për ne është se si neve do fuqizojmë të riun këtu në Shqipëri. Dhe unë mendoj që politikat tona duhet të jenë të orientuar drejt kësaj. Një pyetje të fundit. Belind Klliçi është kundërshtari politik, le të themi drejt për drejt. Telesia më duket është ndrit Brahim Llarin, mos që është gabuar. Flojda Kërpaçi, po, sepse kanë ndryshuar. Ke një vlerësim? Ta bëj këtë pyetje sepse shumë rrallë në politikën shqiptare ne shohim kundërshtarët politik të japin vlerësime për njëri tjetrin, por ndër politikanët e vjetër shqiptar ne hasim një gjë të tillë dhe kjo meriton respekt apo jo? Të dy janë ne qoftë me Floydin, qoftë me Belindin, unë ndaj pikpamje ndryshme politike. Kemi zgjedhur thjesht të angazhohemi për parti të ndryshme politike, por kurse si për mua nuk i cilësojnë në nivel armiku apo le të themi diçka e të kësaj natyre. Jashtë politikës dhe jashtë retorikës politike është një djalë shumë i mirë dhe është një vajzë shumë e mirë, të cilët ndajmë pasionin për të bërë disa gjëra më ndryshe në këtë vend. Unë mendoj që forca politike që ata kanë zgjedhur dhe retorika mbi të gjitha që kanë zgjedhur është e gabuar, por jam i prirur të besoj që ata janë të sinqertë në gabimet e tyre. Mirë, jo më kota bëra këtë pyetje, sepse duhet edhe të shpresojmë që ardhmja e politikës do vi pak ndryshe. Ardhmja e politikës do vi ndryshe kur neve të ndryshojmë edhe diskutimet, kur ne të fillojmë të flasim edhe për çështje më konkrete që përkasin të rinjve. Faleminderit. Faleminderit Elio Hysko, suksese në punën gjatë kësaj fushate elektorale. Faleminderit. Isha Elio Hysko, kandidat i Partisë Socialiste për zgjedhjet e 25 prillit, kreu i Forumit Rinor Eurosocialist. Po ashtu shkohat ndajemi për sot për t'u takuar të hënën orën 11. Mirupafshim.